vlerësim të shpejt vizual, me njëherë në të gjithë objektet dhe zonat të shikimis kulturore. Kemi përllogaritur dhe vlerën monetare të humbjes në dëm dhe të vlerës monetare për rimëkëmbje në të shikimi kulturore, që është 707 milion lek ose 5.75 milion euro. Në shenjë falenderimi për punën shumë vjeçare, për nga përcjellur bukur gjuhën, informacionin, kulturën, edhe në ato vite kur liria ishte e burgosur. Faleminderit që na dhatë zë dhe shpresë. Në mira koleci. Faleminderit. E Zarta Reqi. Spiro Konduri. Faleminderit. Dhe Gjelila Dio. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.